Albi Mall. Një vend për çdo brand. Vendi familjes tuaj, jam në faqen zyrtare të Albi Mall në Gjilan, në Instagram, një vend për çdo brand, stili fillon në Albi Mall, në brendet më të dashura të Albi Mall, po shoh që ka shumë zbritje në dyqane dhe brendet caktume, një zbritje speciale e kemi në Emo, për orë edhe për aksesor të ndryshëm. Nëse e bleni një artikull, përfitoni 40% zbritje, nëse i bleni dy artikuj, përfitoni 50% zbritje. Ora, syze, stoli me ofertë të jashtëzakonshme në Albi Mall në Gjilan në dyqanin Emo. Asa bukur. E një zbritje të jashtëzakonshme, po e shoh në Arteg, në Arteg ku i gjeni mbi 16.000 produkte edhe gjeni zbritje deri në 70%. Zbritja ka fillu dje edhe vazhdon deri në fund të muajit maj, deri me 31 maj, në të gjitha produktet ka zbritje deri në 70%. Është outleti më i madh që ka nis me zbritje të madhe dje, edhe e kemi zbritjen aktive deri në fund të muajit. Asa Albi Mall. Vendi familjes.